Gjukata kushtetuese e shfuqizoi vendimin për donime e burgim të përjetëshëm për ish kreun e bandës e lushnjës Aldo Baren. Burime në gjukatën kushtetuese bëjnë me dhije se anë konstatuar një sër shkeli në dosin e ti dhe për këtë arsye të qështja penale e këthejtë sërish në gjukatën e lartë. Në ditët në vijim do të shiet nëse ky vendimi gjukatës kushtetuese do t'i hapë rrug lirimit nga burgu të Aldo Bares, thuaj se njëta procedur e ndodhur edhe me lullë birishën ish kreun e bandës e dursit i po i bandës e lushnjës, akuzohet për një sërve pra penale, mis të cilave është ajo e vrasis me dashje. Aldo Bare u arestua në Turqi në vitin 2005 dhe më pasu ekstradua në Tiranë në, në të vitit të 2009, pas i vojt dënimin për tre vjet në qëllit e burgjeve turke. A ju dënua nga gjukatat shqiptare me burgjim të prietëshëm, ndërsa në fund të janarit të vitit të 2017, dorzoj në gjukatën kushtetuese, kërkesën për shfuqizimin e vendimeve të gjukatës së shkaldës së parë për krimet e rënda asaj të apelit dhe gjukatës e lartë.